shkencëtarve që kanë, ata po prodhojnë produkte më pak të dëmshme për duan pirsit. Në qovë se ne një duan pirsi, në moshën 50 vjeçare, katër herë është më e lartë mundësia që të shkaktoj së mundje pulmonare, pirja duanit tradicional, deri në kancer të mëshkrive, ku në 10 duan pirës, 9 janë të, në 10 të sëmur në kancer të mëshkrive, 9 janë duan pirës. Atere, 3 herë më lartë, është mundësia në basë moshës 50 vjeç që të bjesh një infarkt të miokardit. Një duan pirës nga një jot duan pirës. Një duan pirës që kanë kohë zgjatje dhe intensitet në pirin në konsumin të duanit, unë basin në 13 vite jetë, në 2, në 3 veta, në 3 duan pirës, 2 do unë basin. Atere, të gjitha këto rastet, janë atë që po pregatitën produkte, që në rrasën ne do të themi një duan pirësi, që lërë duan e shëvështirë. Dhe vetë Mark Tueni ka thënë që gjeme e letë një jetë është lesh duanit, se unë e kam lënë disa herë. Pra, në këto rrethana, që të arrish sukses në lënë e duanit, do 6-7 përpjekje. Në mënyrën që te pesa ja mundesh të dhe, dhe ekziston tjetër që në rrasë se në vitin 2000 ishin 1.1 miliard duan pirës, aktualisht sot jemi 1.25, do të thënë 1.250 milion duan pirës. Pra ka rritje. Atëre në këto kushte ne do ta lëmë tjetrin të gabojë dhe të kalojë në këto sëmundje, atëre jepet një produkt më pak i dëmshëm që jepet nikotinë. Nikotina shkakton varësinë. Do të thënë nikotina është droga e qefit. Nikotina, po, është ajo që të mban të varur. Por nikotina nuk shkakton as kancer dhe mëshkrive, nuk ka as sëmundje kardiovaskulare. Pra nikotina është merë një produkt më pak të dëmshëm deri në momentin që ti të pregatitesh për ta lënë. Faktikisht Suedia është vendet lider në këtë drejtim, duke dhënë produktet e nikotinës. E kuptoj, më fal që po e them këtë, i kërkoj ndjesë edhe publikut, po Suedia është dhe vend lider në vetvrasje, kështu që Robi ka nevojë ta lezi në herë kushtim. Ka nevojë. Ose mirë. Jo, nuk ishte promovim për cigare. Jo, do flisja për Zelandën e Re, nëse vendosi, do të thënë kontroll shumë të rrept të duanit, kaloi direkt në produktet më pak të dëmshme. E kuptoj. Dhe ka përgjysmuar çmimin e këtyre produkteve.